Tre mjetet e bashkisë Vau Dejës dhe bordit të kullimit janë vënë në punë për pastrimin e përroit Glina. Sipas drejtorit të shërbimeve publike në këtë bashki, Elvis Preçi, I gjithë stafi është në gatishmëri në mënyrë që të evitohet çdo problematik për shkak të rreshtjeve të shiut. Atëherë, për momentin po punojmë në përroin Glina. Tu ka pas rreshtje të shumta dhe dëmtime në tokat të disa banorëve. Bashkia Vau Dejës ka bërë ndërhyrje të menjëhershme që edhe kemi nxjerr disa mjete në punë, kemi bërë kërkesë edhe ndihmë për nga bordi I kullimit. Ushtria gjithashtu ka nxjerr mjetet e saj për bëhet mundet që të parandalojmë që mos përsëritet më njëjta histori. Dy skavatorat bashkisë po bëjnë pastrimin e kanaleve pak më sipër, këto është bordi ekskavatori I bordit të kullimit. Mëram kine pas disa rreshe, po intensiteti I tyre nuk ka kenë në mallësinë pak ditëve më parë. Puna po vazhdon mirë, gjithsesi kjo është një diçka emergjente, shpresojmë bashkia besoj po bën një hartim të një plani që të bën një ndërhyrje konkrete që mos përsëritet të bëhet një ajta histori. Kryetari I Këshillit Bashkiak në Vau Dejës, Mark Bisha, ka një apel edhe për vetë banorët, të cilët kanë zgjedhur ndër vite të ndërtojnë mbi shtretërit e përrenjve apo mbi kolektor, të marrin masa pasi edhe vetë dorë njeriut po kontribon në këto përmbytje. Ndërhyrjet dhe ndërtimet që kanë bërë pa kriter. Në këtë gjithë kolektorët ujmëse punët e zeza dhe të bardha, që të merret masa pavarësisht nga njoftimi që atyre që është dërguar në rrugë qytetare. Në qoftë se ato nuk do të marrin masat vetë, bashkia do të në marrin masa ligjore dhe ndërhyrjen me mjetet e saj. Kjo është një problematikë sidomos në lagjen e kinoklubit. Si pasojë përmbytjes e 40 shtëpive, 40, ta asaj zone ka për efekt të ndërtimit pa leje. Në Vau Dejës janë 4 përrenj, të cilët për shkak të gërryerjeve dhe daljes nga shtrati si pasojë ndërtimeve, kanë sjellë dëm në disa banesa dhe toka bujqësore 3 javë më parë. Skavatorët kanë bërë pastrimin e tyre, ndërkohë që po ndërhyhet edhe në disa lagje të tjera të kësaj bashkie.